duke ndjekur në vazhdimsi gjendjen e krizës së shkaktuar nga COVID-19, se dhe duke i par pasojat që i sjell kjo pandemi, Koalicioni Alternativa dhe Alianca për Shqiptarët konstaton se Qeveria Republikës e Maqedonisë së Veriut dhe Ministria Shëndetësisë vazhdojnë të sillen me neglizhencë ndaj lëshimeve të bëra nga vetë ata, gjë që si pasoj po rezulton me numër të madh të vdekjeve, si dhe dëmet të tjera shëndetësore dhe materiale. Kështu, përkundër faktit se ka rënë ngjeshëm numri i infektimeve, vazhdon të mbetet i lartë numri të vdekurve, sa për krasim, derisa në Maqedoninë e Veriut gjatë muajit prill, mesatarja infektimeve ka qenë 728 në ditë, në Kosovë ka qenë 472 dhe në Shqipëri ky numër ka qenë 189 të infektuar në ditë. Ndërkaq, kur i krahasojmë shifrat e vdekjeve, derisa në Maqedoni në prill mesatarja ka qenë 37 persona të vdekur në ditë, në Kosovë ka qenë 13 dhe në Shqipëri ka qenë 5 persona të vdekur në ditë. Këto shifra flasin për dy gjëra. Se ka rënë ndjeshëm virulenca e virusit dhe ky është një lajm i mirë, dhe se është arritur neglizhenca e pushtetit në Maqedoninë e Veriut ndaj të smurëve me COVID-19, që është një lajm i keq. Ndryshe, nuk ka mundësi që vendi ynë përsëri të mbetet me shkallë kaq të lartë të infektimeve dhe veçmas të vdekshmërisë. Pra, me gjithë rënjen e virulencës së virusit, Maqedonia e Veriut vazhdon të mbetet ndër vendet me vdekshmëri më të lartë në Europë, dhe kjo nuk shpjegohet ndryshe, por me dështimin e plot të sistemit shëndetësor. Vetëm një shtet jo serioz, me këso qeverie dhe me këso drejtuesish në Ministrinë e Shëndetësisë, mund të lejoj që numri infektimeve dhe numri të vdekurve të vazhdoj të mbetet pakrahasimisht më i lartë në rajon dhe në Europë. Prandaj, kjo gjendje kërkon që dikush të jap përgjegjësi dhe të jap llogari. Në kushte normale, këto shifra do të nënkuptonin jo vetëm dorëheqjet të ministrit të Shëndetësisë, por edhe të kryeministrit. Por duke ditur se ky pushtet nuk e njeh nocionin e përgjegjësisë, është nënkuptueshme se as këto shifra nuk paraqesin shqetësim për ata. Prandaj, mundësia e vetme që të shpëtojmë nga ky pushtet i papërgjegjshëm është që ai të shporet sa më shpejt, qoftë përmes zgjedhjeve të reja ose përmes krijimit të një shumice të re. Kjo është mënyra e vetme që qytetarët të shpëtojnë dhe që shifrat e humbjeve dhe dështimeve të ulen.